Filmi Parullat me skenar të Yllieta Liçkës dhe regji të Gjergji Xhuvanit është përzgjedhur nga agjencia amerikane Just a Platform si një ndër 100 filmat më të mirë të botës. Duke i bërë një ftesë publikut të gjerë, kjo agjenci shkruan: "Pse të mos zgjeroni horizontin tuaj mbi filmat botëror përmes përzgjedhjes sonë ndërkombëtare për 100 filmat që duhen parë? Nuk dihet se në bazë të cilave kritere është bërë përzgjedhja e filmave, por secili prej filmave i takon një vendi të ndryshëm. Pra janë 100 filma nga 100 vende." Agjencia Just a Platform shkruan se filmi me regji të Gjergji Xhuvanit është i vendosur në Shqipërinë viteve 1970, gjatë regjimit komunist të Enver Hoxhës. Filmi tregon historinë e Andreas, një mësuesi ri biologjie që lë krye qytetin për të dhënë mësim në një fshat. Andrea duhet të zgjedh mes dy sloganesh për klasën e tij, por zgjedhja që bën ndikon për keq tek ai dhe tek Diana, një tjetër mësuese me të cilën ai ka një marrëdhënie. Filmi Parullat me regji të Gjergji Xhuvanit ishte në krah të filmit të regjisorit Federico Fellini, i cili përfaqësoi Italinë.